Kreata, sa po iku zotëria që nuk u kap, që u bë zëllamëri e parë në verë, momentin që SPAK-u kërkoi heqjen e imunitetit, po nga opozita, po nga salillarët, doli që këti rrezikohet jeta. Pra, është një emision i bërë në kontratim për plot, unë them diçka që ta të bëj punën ty, po më hoj dhe vetën time, por ti do më mbrosh mua se ta përdor këtë emision e tjerë tjerë, për të marrë një azil atje, e për të shmangur si burrec drejtësisë. Nëse ke qenë burr për të qenë nën kryeministër, pra Sokrati thot një qytetari, dej zoti shmangë drejtësisë, qof dhe me jetën e ti, thot Sokrati. I ri aty si burr edhe psoj, nga i sistem ku ti kakarise edhe unë burre si nën kryeministër. Po edhe, si të, po edhe për të vazhduar pastrimin e parave. Edhe nëse drejtësia është pa drejt, është e kapur, e meriton të Biballi dhe Benametës dhe Saliu dhe kujdo tjetër, se për këtë drejtësi kanë punu ata. Për këtë drejtësi që mendoj se për këtë atyre, që unë nuk mendoj këshu. Nuk tha asgjë. Ne vërtet jemi, nuk jemi aty ku e ndarë tortat. Po si ka mundësi që ky po na gënjen e hapur, po takoj unë gruan, edhe bëndësin e vrikun atje, se këto para që i pagoj ky ishin që unë të mos ndilte emri gruas e tjerë. Me këtë tallet ky. Se ne si më marr, tu dhe përmendi këta që flasin nëpër televizione. Po pse më çash kjo jeta jon, që los ti xhongler i madh me jetën tonë ti. Edhe na i bën kilometrin e rrugës, na i bëri 20 milionë euro kilometrin, bashkë me tjetrin që si ka vajt mbrapa koma. Pastaj na fut na hap plerat dhe na fut për plera, domethënë. E thot si jam unë ideatori. Po si ka mundësi dy miqtë tuaj dhe për mos qenë dy e mohoi njërin. Po ku kishte institucion që si hapte derën të dian Zotës në emër të timër? Ku ti shet tokë? To pralla, domethënë. Edhe bën njëri unë ndeshëm. Pra ai nuk kishte. Një sekondë të flasë ti fare. Ai nuk kishte. Ai nuk kishte sinqert. Rama apo firmosia atë. Ta përfundoj pak. Ai nuk kishte sinqert. Ai nuk kishte sinqert. Në qëndrimin e tij. Pra ai doli që ishte burri më i mirë politikan këtu. Në një kohë që nëse ai do të thoshte të vërtetën dhe në të gjithë vërtetën, atëherë unë do ta pranoja këtë lloj rrëfimi, domethënë. Edhe do thoja po, këtu e meriton tani ky u rrëfye, çdo njeri ka drejt pendohet para Zotit dhe para njerëzve që kanë votuar, po ky zotëria as u pendua, as u rrëfye, thjesht vazhdoi lojën e tij, domethënë. Ai nuk del nga stereotipi i tij i lojës.